një qeveri, një kuvend, një shtet. Dhe mbi të gjitha, qëndron Ludoviku IX, i cili na proklamon për dit, shteti jam unë. Një qytetari, Dionysios Alfred Beleri, i dhunohet në mënyrë arbitrare dhe nga çdo këndvështrim të jashtëligjshme liria. Një kryetari të zgjedhur me mandat të ratifikuar të një nga 61 bashkive të vendit i privohet e drejta kushtetuese për të ushtruar kompetencat dhe përgjegjësitë që i kanë ngarkuar bashkëqytetarët e tij. Një komuniteti, ati i të bashkisë së Himarës, i në përkëmbet e drejta klasike e sovranit. Por, motivusi dhe dirigjuesi i rëmbimit dhe pengmarjes së Zotit Beleri është kryeministri i vendit. Ishte ai që dha sinjalin nga tubimi me banorët e supozuar të Himarës, të importuar ishin të gjitha ta, se nuk do të toleronte që himariotët të shprehnin vullnetin e tyre, ku gjysmore për para rëmbimit të Zotit Beleri, kryeministri i vendit Lodoviku i pari Shqipëris dha urdrin të rëmbehet